Mirë, atëherë faleminderit shumë të gjithëve që keni ardhur sot për prezantimin e një botimi i cili ka të bëjë edhe me Imarën, ka të bëjë edhe me Konsolin, por ka të bëjë me gjitha me gjithë zonën tonë, që unë e quaj edhe zonën time, kam edhe unë një del bunjoti të largët, po e kam. Dhe pastaj origjina ime është e gjitha nga ky pellgu nga Llogaraja në Çabot dhe Linjot në origjinë, Sarandit linduritur, që në Sarand është ai qyteti që është e gjithë zona. Saranda e Piluriotve, Nivitsiotve, Saranda e Borshiotve edhe Dërmjotve, Saranda e Çamve dhe Minoritarve dhe Labve, si një qytet i cili në fakt ngërthen gjitha komunitetet që jetojnë nga Llogaraja deri në Çabot dhe që unë personalisht jam i rritur me të gjitha këto komunitete dhe jemi rritur në një vllazëri totale, pandasi, pavarësisht se shpesh herë themi katër komunitete të atij qyteti ku Himariotët Bregasit janë njëri prej tyre. Në fakt e kemi marrë vesh se kush është nga e nga e çfarë feje ka e çfarë etnie ka e kemi marrë vesh kur kemi qenë 15 vjeç. Shokët tanë të fëmijërisë, pra jemi të lindur dhe të rritur në një ambient të vllazërisë totale mes etnive dhe feve që jetojnë në zonën tonë. Dhe është pikërisht kjo që është një ndër motivet sepse unë kam bërë këtë libër për te fakti që unë jam specialist i kësaj fushë, unë jam profesori asociuar marrëdhënie ndërkombëtare pikërisht në fushën e raportit mes fes politikës, pakicave dhe marrëdhënieve ndërkombëtare, për të rrëfyer disa gjëra të cilat shpeshherë në debatin ton publik, në debatin ton akademik, deformohen, kthehen në çështje politike, kthehen në çështje të interesave ekonomike dhe jo ashtu siç janë, si çështje të realiteteve lokale, të cilat janë të kahershme. Në këtë libër unë trajtoj diçka që në fakt ne në debatin ton ballkanik, jo vetëm shqiptar, asë trajtojmë fare asë në debatin akademik. Çfarë është fluiditeti identitetit etnik? Pra, çfarë është koncepti kur përtej grupimeve shumë të qarta, kush është shqiptar dhe grek, pse na lindin identitete të reja në grupime të caktuara të popullsisë? Dhe që me pak fjalë është situata ku të qenit greqisht folës, siç është rasta e Imarës, fshatë dhe miut palasës këtu, apo vllahisht folës, siç janë Kuço vlehët dhe jo vlehët e tjerë, të cilët vinë nga Pindi, ne shohim që ka njerëz të cilët kanë vetë identifikim shqiptar apo vetë identifikim grek. Dhe se pra ndodh kjo? Sepse shpesh në debatin në Tiranë dhe në Athinë nuk kthehen në debate ekstreme, në debate të pakuptueshme që banalizohet në situata që dikush e bën vetëm për pension, për interes monetar, për interes të çastit, pa ju futur pak më thellë realiteteve historike të zonave që edhe ne po edhe pala tjetër nuk duhet i ketë problem. Në këtë zonë janë tre fshatra greqisht folse, historikisht të tilla, krenare për gjuhën e tyre, për dy dialektet e kësaj gjuhe, se është tjetër dialekti i Marës, tjetër dialekti i Dërmisë dhe Palasës, Dërmiut dhe Palasës, dhe komuniteti i 20 fshatrave tjera, të cilat janë shqip folse. E me gjitha të në këtë debat që kthehet në politiko-mediatik bosh, ne harrojmë faktin e thjesht që në këto tre fshatra, Himara fshat, Dërmiu Palasa, nuk janë fshatra minoritare. Dhe nuk janë fshatra minoritare për një arsye prapë e cila është shkencore, që këto tre fshatra janë greqisht folse, po kanë tradita, doke, zakone të njëjta me pjesën tjetër të Labëris Bregase. Dhe me Labëri nuk kuptoj këtu hapsirën geografike të Labëris, pa të etnografike, pra dialektin që ne flasim, dialektin shqip të kësaj zone, i cili është dialekt lab. Dhe në këtë kuptim, prandaj në Himar ne kemi fise që vetë identifikohen grek historikisht, po edhe fise që vetë identifikohen shqiptar historikisht, deg fisesh. Prandaj në Dërmi dhe në Palas kemi historinë e pentkuqve dhe pentbardhve, të cilën një pjesë e këtyre fshatrave, thuaj se gjysmat, vetë identifikohen historikisht si grek dhe shqiptar, dhe nuk kemi asnjë arsye pse në retorikën në Tiranë ne ta fshehim këtë gjë, pavarësisht emocioneve. Kjo është koncepti modernist, që e lidh identitetin me çfarë ndihesh.
Jo në kuptimin çfarë ndihesh pse morë pensionin a pashaportën që ka marrë dhe kushërinë të mirë shqiptar dhe që nuk është se ndihen grek pse ka marrë pensionin dhe pashaportën. Por në kuptimin e si të ka arritur nëna për ta kapsuluar në mënyrë shumë të thjeshtë. Nëse nëna dhe babait kanë arritur me një identitet saktuar, ai identiteti mbetet njeriu gjatë gjithjetës. Mund të detyrohet të gënjej për atë identitet. Mund të detyrohet të thotë një gjë që s'e beson as vetë, po s'do të thënë që se ka. Dhe këtu për shembull, se unë jam edhe pjesë e debatit publik. Tu për shembull unë përplasem shumë fort me individ caktuar që janë nga kjo zonë. Po përplasem për shkak nacionalizmit të shtirur. Nuk përplasem për shkak të identitetit. Unë jam ndoshta studius i vetëm që e them me zë të plot që për mua Fredi Beleri është grek sepse unë kam parë dhe dokumente viteve 30 që gjyshi i tij deklaronte grek. Sikurse kam thënë tjetrën, unë do habitesha që pasardhësit e Spiro Kokaveshi, që ishte paria grekomane e Himarës, të deklaroheshin sot patriotët nacionalistët shqiptar. Në këto dy qasje qëndron studimi në pikpamje shkencore dhe prandaj unë ndihem shumë krenar që studiues shqiptar dhe grek nuk kanë vendosur në pyetje asgjë shkencore. Se unë trajtoj edhe statistika demografike. Në një zonë ku shteti shqiptar njep 2.6% minoritar, sa që janë, kryesisht të ardhur në Shën Vasili dhe në Lukov, kur zgjerua ndërmarrja bujqësore, por ndërkaq ka një popullsi greqisht folëse në origjinë 19% dhe kjo është statistikisht e faktueshme, jo vetëm nga unë, por nga Balciotis, nga Kalivetraqis, nga studius të minjohur grek, nga Winfrey, studius britanik, të cilët jo gjithë kanë identitet grek, të trashgua, të e theksoj dhe njerë, Belleri, Bolano, janë fise kurveleshase, me origjinë nga Progonati, me origjinë të pasër shqiptare, Po në konceptin e vetë identifikimi, që është një koncept i dytë shkencor, dhe ky 2.6% që është koncept shkencor, ai primordialist, ky dyti, prap, si koncept shkencor modernist, ne na jep një shifër. Ata janë me origjinë shqiptare, por kanë një identitet. Sa janë këta? Unë e bëj analizën në libër dhe më vjen mirë të theksoj edhe njëherë që studiusët të gjitha kafeve bien dakord në këtë, që kjo shifër shkon në 14.5%. Tani këtu lind debati madh. Deri këtu është lind debati moral. Debati që çfarë janë këto zona. Që është një debat pasioni. Këtu lind problemi real, problemi politik. Problemi politik i cili tenton që të bëj betejën për 20%, që një betejë artificiale, që çon me qasje primordialiste, që unë jam i ftonë këto, i tregoj gjitha. Çon me qasje moderniste. Nuk arrije 20%. Dhe 20% që është një produkt politik për shkak se ne kemi një ligj për pakicat që do bënte logaran nga logaraja që bo tabela dy gjuhëshe, bashki dy gjuhëshe, shkolla dy gjuhëshe, flamurin grek, krati shqiptar në gjithë institucione këtu në Himarë dhe në Konispol, krafi Niqit dhe Dropullit që unë si sarandit do të kisha probleme këdo që do kishte problem me flamurin grek në Finiqit dhe në Dropull, sepse jam rritur me minoritar dhe e quaj të pakuptimt që dikush të vendosin pikpyetje identitetin e njeriut. Pra një lëvizje tërësisht politike që tenton që të prodhoj artificialitet, gënjeshtër. Për te i fakti që unë e kam në librin tim shumë qartazi të analizuar me fakte kokforta se si kemi ardhur në këtë pikë që struktura nacionaliste të Greqisë, jo shteti grek. Shteti grek është një vend partner. Jemi aliat, jemi në të njëjtin kohë, jemi në NATO. Ne jemi të njëjtin kamp historik. Struktura nacionaliste, të cilat si shtet modern që është Greqia ka dhe struktura nacionaliste dhe ato liberale, ka gjitha, e kanë tërhequr në fakt politikën e shtetit grek në shumë momente për të prodhuar politikat afatgjata dhe implikime afatgjata. Në këtë drejtim, ama nuk ka nevojë edhe shumë pjesa studimore cilën mund të ashoj kusht të dojë në liber, që e theksoj dhe njëherë që s'ka kundërshti deri më sot nga asnjë studiues, sepse unë nga ta kam merakun, nga kolegët e mi shqiptar apo grek, që e shohin në pikpamje në metodologjisë shkencore dhe të së vërtetës shkencore. S'ka asnjë kundërshti mbi ato fakte, po s'ka nevojë të shohim as ato, sepse ne i shohim të deklaruara publikisht shprehjen që mbi 50% do dalin grek, e ka thënë një person që rastisë e njoh. Është kemi dalë shpesh herë në televizion dhe nuk është se kam ndonjë mëri personale me të. Krejtë e kundërta. Kam tashmë ka muhabet. Po që mbi 50% do thotë që kushdo i cili është ortodoksi kësaj zone është grek. Në një zonë që ortodoksët shqiptar janë 3 herë më shumë se ortodoksët greqisht folës, e 3.5 herë më shumë se ata që vetë identifikohen grek, për te i pjesës
se sa janë minoritar në origjinë, sa janë grek në origjinë, që grek në origjinë këtu janë ajo 2.6%, po janë edhe tre fise në Himar fshat, që ne i dim cilat janë, dhe s'ka ndonjë gjë. Po ka edhe në Dhërmi, të ardhur dhe nga Stamboli dhe nga Korfuzi, që i dim cilat janë, dhe s'ka ndonjë gjë. Pra identiteti nuk është i lidhur ngushtësisht me origjinën. Se po të jetë i lidhur me origjinën, në Palas, kemi fis Sard, nga Sardenja, në analiza ADN-ja. Dhe është shkencore kjo. Kemi got në këtë zonë, gjithë pelgu, në? Në Delvin madje kemi një fshat të tërë i cili është vetëm got nga analizat e ADN-s janë bërë. Qa janë ata janë got? Qa janë janë sarda po italian këto fiset palasjote? Pra identiteti është i shkëputur nga koncepti origjinës dhe është i lidhur ngushtësisht me si të ka arritur mami dhe babi. E në këtë kuptim, si që thodhe Jani Minga në vitet 30, në Himarën fshat, shumica e fiseve vetë identifikohen greke, dhe në Dhërmi dhe në Palas janë gjysë për gjysë. Pjesa, halli, nuk është ky, halli është implikimi i qartë politik. Që e thonë vetë që me zi presin censusin dhe te kalojë 20%, e thonë vetë që duan të kryojnë të artificialitet, që çdo kush me të drejnë mund të më thonë më që problem ka. Dhe këtu vjen pjesa ime studimore i marrëdhënieve ndërkombëtare që s'munde të presë që të them implikimet e mundshme politike në faktin e kryer siç bën shpesh shteti ynë për shkak të mungesës së një politike të konsoliduar. Sepse jemi shtet në konsolidim sipër, duhet ta pranojmë. Po ne jemi shumë më mirë se në 90-ën, po kemi ende rrugë për të bërë. Nëse ndodh artificialiteti përmes gënjeshtrës, do të prodhojë dy efekte shumë të këqija. Efekti i parë është që do të jemi në varësi të interesit politik të një shteti aleat dhe fqinje, theksoj dhe njerë si që është Greqia, por që normalisht ka interesat e veta politike ndaj fqinjë vetë, si që do shtetë, dhe është legjitime, që do thotë për një vot që të kërkoj ty, që të bësh në formë caktuar, në OKB, a në para BS, se kur të hymë në BS do e egzistojnë këto probleme, mundet të të çojë pretendimin që të krijojnë asociacioni bashkive dygjushe të zonës, ku s'përfshihet edhe Finiqi dhe Dropulli, po përfshihet edhe Konispoli dhe Imara. Me artificialitetet e kësaj dhe njerëse, po të ishte se dilte në çfarë do lloj qasje shkencore, mbi 20% do isha i parë që do thosha s'ka problem. Me artificialitet përmes pensioneve dhe pasaportave, që unë se shoh problem të shtetit grek të, janë ca njerëz këtu, nacionalistët profesionistë, ata cilët hambukën vetëm duke shqit nacionalizëm dhe s'kam profesion tjetër, që venë në vesh dhe i thone ke marë pensionin dhe pashaportën dhe dhe kushërin vetëmi, se theksoj, unë jam i zonës, ato fenomen që është tu është edhe të kushërin të mi se kam një delun, jo vetëm nga vunoj të largë, po kam dhe nga muzina, që shteti greke ka quajtur minoritare muzinën, që minoritet nuk është muzinë. Pra, i venë dhe i thone vesh këta nacionalistë profesionistë që mund të ta bëjmë këtë gjë. Jo shteti, shteti mund të të rriqet ama. E dyta më kryesoria do të prishë një koezion, që të paktën në pelgun edhe më poshtë është një dëmi madhë. Në pjesën poshtë, të kësaj zone, shqiptar, minoritar, lab, qam, jetojnë në i vlazërit atil, që prodhimi artificialiteti do të lindë nacionalizëm në dy skajet, në shqiptar dhe në grek. Që për mua është e papranueshme në një zonë që se ka, në një zonë që njerëzit jetojnë vlazërit, në një zonë ku edhe në këtë bashki ka qenë bashkë me Delvinën ku zgjidhte e Spiro Peçin deputet me vota shqiptarë që ishte minoritar. Se vente deri në Borsh, ajo zonë elektorale aso kohë. Në një qytet si Saranda ku zgjidh një shqiptarët Lambi Gjatin, minoritar si doktori më të mirë të zonës. Dhe në një zonë ku në minoritet zgjidhin Stefan Çipën, shqiptar Safi, nga Çipaj tuaj, të kësaj zonë. Dhe nxirrni si deputetin më të mirë zonës, jo e votoni minoritarët, si deputetin më të mirë zonës, pa duke harruar, duke abstraguar nga fakti që janë shqiptarë dhe grekë, se kujt i intereson. Nacionalizmi profesionist është halli, dhe këtë gjë, unë e pasqyroj në implikimet politike, nisur nga statistika demografike të gjithë pranuara, nisur nga elementi më i thjeshtë që është fluiditeti identitetit, për të mos u habitur askush, pse në Himar në census është e pamundur të dalin 90% grek, pavarësisht sa mund diskutojmë në gjithë ditën e ditën për origjinën që është ajo atill,
sepse është shkencore. Dhe për të qënë të qarë që s'mund dalin bi 14.5% grek, se do të tregonte që ka implikim politik nëse do dilte. Ka gënjeshtër. Gënjeshtër të imponua se identitetin nuk ndryshon. Si e rritur je, dhe nëse të detyrojnë të atuash për një din ndryshe, ti mbetesh ai që e rritur. Kjo është për këtë zonë, njëta gjë është në Konispol, në Konispol është pak më e ashpër, se është në kufi. Presioni është më i fortë dhe i drejtë për drejtë. Dhe atje bëhet në 2-3 fshatra ortodokse shqiptare, historikisht shqiptare, shqiptare, që zinë greqisht. Dhe atje fluiditeti është e vlehët që prap bashkë me këtë fluiditet se të i kalon 13%. Presioni ama, atje ka dhënë dhe një efekt në 2011-ën, që na doli nga 13% 27.8% e konispolit greke, jo se u deklaruan njerëzit, po se ca individ për të bërë interesat e tyre i shënuan si të ishin grek, dhe për këtë sot kemi fakte pavarësisht se unë se trajtojnë libër. Prandaj, ju falenderoj shumë për sot, miku im, një ndër intelektualët e rallë të kësaj zone, Kristo Çipa, do të thotë ai dy fjalë dhe pastaj të hapur për çfarë do lloj diskutimi që mund të kemi. Faleminderit, Radit. Më ngele dhe gjithjetër veç të ju falenderoj për këtë punë të mrekullueshme që e bërë me këtë libër, që e kemi baza shkencore dhe kjo është gjëja më e mirë që juve keni bërë, edhe për ballafaqimet që ju po bëni të gjitha këto zona, qoftë në televizion, qoftë në këto zona që i kanë këto lloj problemesh. Ne jemi shumë të interesuar pikërisht që këto studime të mos janë mbi bazë emocione siç kanë qenë në të kaluar, po jenë mbi baza shkencore dhe të dalë një realitet ai që është pa e fshehur, pa e ndryshuar. Ndërkohë është hera e parë që shteti shqiptar në këtë rast nuk është shteti, por juve që keni marrë nisën, por lejon një debat të tillë të hapur, të vërtet dhe me një ballafaqim i cili është i domosdoshëm për këtë shoqëri që kanë jetuar në harmoni në shekuj, i kanë zgjidhur problemet në shekuj pa patur probleme fare të brendshme. Dhe kjo çështje është çështja më e mirë. Ndoshta sot me zhvillimet e mëdha që kanë ndodhur në të gjithë botën, ne shikojmë dhe fenomene tjera që më përpara ishin tabu dhe ato u zvendësuan. Edhe ky problem ka qenë tabu, sot është më i lishëm vetë. Të mbështesim dhe ne duam që secili ta ketë një libër për ta lexuar këtë libër, për të shikuar kushdo dhe për të ballafaquar qoftë me mendimin e tij, qoftë me njohjen e tij, qoftë me emocionet që mund të ketë secili sepse janë normale që ka dhe emocione. Dhe shumë njerëz pa e shikojnë pse kështu njëri, pse kështu tjetri. To janë probleme që janë të zhvillimit dhe janë të ecjes përpara të një vendi që këto probleme më para si ka trajtuar, sot i trajton në kuadrin e futjes së Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Drejtor, të falenderoj edhe një herë për këtë dhe jam shumë interesuar që librin ta kem në duar, ta lexoj dhe të shprehemi pasaj edhe më thellë. Faleminderit. Falenderoj Kristo, se është një ndër shumë recenzentët e këtij libri. Shqiptar kanë qenë recenzent, grek kanë qenë recenzent, po theksoj edhe njëherë. Njerëz të cilët ne kam shmërndar draftin, më kanë dhënë mendimet, zbiem dakord ne. Se keni kujdes në një gjë, nëse dëgjoni dy veta që bien dakord në 100% në tezat komplikuara, dijeni që janë të vënë. S'munde dy njerëz në tezat komplikuara që kanë 89 teza të bien dakord në 80-a. Dy njerëz kanë mendime ndryshme, do bien dakord në 70, në 60, 75, mund bien te 10 te 10. Keni kujdes nga ata që bien dakord në 100% se nuk është i sinqertë edhe janë të vënë. Shumë faleminderit edhe një herë. Ky është një botim i imi, nuk ka të bëjë me pozicionin e punës që un kam, s'ka të bëjë me shtetin shqiptar, është botim i cili vjen, e thash, edhe nga fusha ime e ngushtë studimore, vjen edhe nga fakti që un këtë zonë pjesën nga llogaraja deri në poshtë kam edhe ADN-n, edhe origjinat, edhe jetën time, brumosjen time, fëmirinë time, adoleshencën time, kështu që është zona e cilën është jam lindur dhe rritur. Të hapur tani për diskutim kushdo që të thot dy fjalë. Gjova në televizor që thatë 5% e Himarës janë minoritet. Thatë edhe fshati lartë janë minoritet, vetëm fshati lartë janë minoritet. Kjo është një gënjeshtër. Mihaili janë minoritet. Potami është minoritet. Spileja është minoritet. Që janë gjithë grek folës. Që janë me shtëpi private para 90-s, janë të gjithë grek folës. Ai 5% i kanë nxorët. S'më ke dëgjuar. E kam dëgjuar shumë mirë se çka keni thënë. Edhe mbi të gjitha të diçka tjetër,
qëllimi juaj cili është? Un jam rritur në Laç. S'kemi pas asnjë problem për grek më thoshin. Kemi qenë vëllezër. Asnjë s'kishim ligj apo da. Frymë, ajo frymë që nxjeni ju vetëm urrëti. Ku është qëllimi juaj? Për, ha? Ju thoj pak emrin vetëm, emrin. Kokaveshi, to një intereson. Spiro Kokaveshi. Okej, okay, kë emrin e Spiros vetë. Atëherë Spiro. Qëllimi juaj cili është, domethënë, kjo frymëmarrje që nxjeni një urrëti? Përse e bëni këtë gjë? Më djo pak Spiro. Më fali që i keni nxjerr gjithto studimi, po kë keni pyet gjithë tani? Në fshat Lac keni pyet asnjë himariot. Ktu ç'a shikon këtu se ke asnjë? Kjo është e vërtetë ajo që thatë po ortodoks, që si janë grek, si janë grek folës, është shumë saktë shpiluri e fshatë të tjerë. Po për himarën, si e nxjerrni ato 5%-shit? Pa pyet njerëj nga ne asnjë. Ç'a keni këtu i keni gjithë himariot? Të gjithë janë grek. Ktu s'ka asnjë himariot. A mund të kthej përgjigje? Tani vazhdoni. S'ka himariot, po të kthej përgjigje. E para njerëz është e vërtetë se po bën diçka e cila është politike tashmë. Unë nuk kam thënë 5%-shin. Ju kanë dëgjuar shumë 5%. Unë kam thënë 14.5% të bashkisë i marr. Ta mbaroj. Ta mbaroj. Kam thënë jam i vetmi, më dëgjoj pak. Dëgjoj pak. Ka jam i vetmi studius shqiptar që them me gojën plot që i marr fshat në mas dërmuese ka vetë identifikim grek. Ta mbarojmë. Po mirë mo ta mbarojmë. Ta mbaroj. Faleminderit për debatin, se për këtë kam ardhur. Po debati do pal, ë? Ta mbaroj unë dhe pastaj po ta mbaroj, se s'kam thënë 5%, kam thënë 14.5%. Po mirë mo s'ta them. E mo. E. A, bravo. Për çfarë? Dalo. Ka ardhur për provokim? Ka ardhur për provokim apo ka ardhur për të dëgjuar? Pikërisht. Do flasim me radh apo është për debat politik kjo? Do flas për Gjigju. Jam i vetmi studius shqiptar që them shumica dërmuese e fiseve të imar fshat vetë identifikohen si greke. Ta mbaroj pra? Ta mbaroj. Po, ka di Mojan. Do ta sjell. Po. Do ta sjell. Do ta sjell. Do ta sjell dhe ti di shumë mirë cilët janë di Mojan që identifikohen si shqiptar. E dyta, unë them që i marra qytet nuk është e qartë cili është vetë identifikimi për arsyen se po e pra, unë flas për realitetet sonë demografike, për arsyen se i marra qytet ka qeparotas, ka piluriot, ka librash diot, ka vran ishtot, ka dibran, ka komunitete komunitete. Pra, ajo që unë them është që shumica e fiseve të imarës fshat, shumica dërmuse, them 90%, 90% janë, dhe jam i vetmi studius shqiptar që them këtë, që janë me vetë identifikim grek. 90% aman ju, kamerat, 90% dalin televizor, 90%. Të imarës. Pra, kur themi marra fshat, themi marrën originale, se Spileja dhe në vitet 30 ka pasur këtë diferencimin. Ne çomuka. Ne çomuka. E do në unë dhe thashta thosha në dialektin e Imarës. Thashta thosha në dialektin e Imarës. Me radhë. Thashta thosha në dialektin e Imarës, që ka lë dhe jo lë. Dhe ka sh. Me thashta thosha këtu. Po e pra, në dialektin e Korfuzit po, thashta thosha në dialektin e Imarës. Spileja, si e bëtë. Në Dhërmi dhe në Palas. Kjo shko në 50-50, sepse në Dhërmi dhe në Palas, ka qënë historikisht për në kujtë dhe për në bardhët. Në Imar fshat është 90%. Ajo që unë them, dhe jam i vetmi po e them dhe njerë, studius shqiptar që them, është që në nivel bashkije, kjo popullsimeve të identifikim grek, është, dhe kjo është pjesa statistikore, është shkencore, që tani ta them dhe njerë, është e një ta gjithë që thotë Balciotis, e Siselicis. Çfarë them tjetër unë, sepse ti e ka emrin Spiro Kokaveshi. Unë them që paria e viteve 30, që vetë identifikoj greke, në krye kishte priftin atë Spiro Kokaveshi, nuk e di çlidhje ke. Unë do abitesha si kur ti sot të më thosh e jam shqiptar. Do hapja sytë, se s'ka mundësi, se vetë identifikimi është pikërisht si ë të kanë rritur. Të kanë rritur të ndihesh shqiptar, je shqiptar, të kanë rritur të ndihesh grek, je grek. Dhe unë kam probleme këdo që i thot tjetrit, ti je kshu. Ti je qa ndihesh. Mëse e sakë. Ti je qa ndihesh. Po ka qko po e bëni ju në atë mënyrë. Ti je qa ndihesh. Atëherë, faleminderit shumë që erdhët sot, pikërisht për këtë arsye, sepse tjetër qa them unë, tjetër qa nxjerrin në rrjetet sociale,
ata që unë i quaj nacionalist profesionist, që si jeni ju, ata të cilët, nuk jeni ju pra, unë më lejo ta them unë se kë quaj unë nacionalist profesionist, ata që nuk han bukën duke bërë punën e ndershme, pavarësisht se janë shqiptar apo grek, po han bukën duke bërë pikërisht propagandë për çarse. Pra, ata të cilët, do të them momentin. Ata që bëjnë për çase, po ja shpjegoj një minutë, më fali. Ata të cilët dalin në televizor, po ja shpjegoj unë ata që bëjnë për çase. Zoti Bido. Ata të cilët dalin në televizor dhe thonë që ka zero grek në Imar, ata që bëjnë për çase janë ata që thonë ju që marrin pensionin që janë ortodoks, po nuk janë grek folës. Nuk janë Imariot ata. Ti je sigurt? Edhe i keni këtu, i ke këtu. Kam dëgjuar unë një Imariot s'kam dëgjuar, një Imariot të thotë që Himara si bashki ka mbi 50% grek. Kam dëgjuar ama një nacionalist. Se ka thënë, po se thumë. Po s'ta jep një mundësi as i herë. Pra Himara si bashki. Atë po them dhe unë. Atë po them dhe unë, të bëhet. Dhe unë them që kam dëgjuar nga një person i cili është nacionalist profesionist dhe s'është Himariot. Po me gjatë me përfaqëson Himariotët, i cili thotë që këtu janë mbi 50% grek. Pra gjithë ortodoksi janë grek. Unë ata e kam problemin. Sikur se unë kam dalë në televizor dhe kam thënë afur, nëse këtu do të dalin 9.11.6% grek në nivel bashkie, që është, për theksoj dhe njerë, shumica e fiseve i mariote, shumica, të po thebra, nëse, thash, po të shpjegoj nëse do të ndodhte, që shumica e fiseve i mariote, dhe ajo gjysma e fiseve dërmiote dhe palasiote, do shtash më shumë se gjysma, atje është e paqar, kur them gjysma është 60, mund t'je 20. More, ga që jetojmë këtu, i ke 99% grek, autokton. Nëse do t'dilte, që do t'ishte 91.6% në nivel bashkje, që janë këto që unë them, atër do të thot që census është në regull. Sikur se nëse do t'dilte, që është mbi 15.5%, që do t'thonë zjerin piluriotët grek, vunjotët grek, që parota si të grek do me thënë që ka implikim politik. Pra ndaj, s'ka me të dashur, se këtë janë duke shpikuar. Ka me të ndjerë, ka me të ndjerë, sepse shkencërisht, ti jetë qëfar ndijesh, ti jetë qëfar ndijesh, dhe qëfar ndijesh, për himarën, as gjatë jetës, as në trashgimi. Pra ndaj, unë me ju, unë jam me ju. Unë jam me ju për të përkërë. Dhe i sot të kam parë dhe i tjesh me ne. Dhe të përkërë anesh. Dhe gjotë sa të mund, dhe gjotë sa shkruaj unë, dhe gjotë sa thot bashkë me mua bacjotisi, dhe kujdes se qa lexon në rjetët sociale ndër ata që nuk komentojnë, po që vënd 20 vetë atë komentojnë, për të kryuar pikërisht të loj përçarje. Ato organizime keni ju. Jeni grup, ka qëto që punoni. Edhe nuk ju pash një herë që të vish në Himar, edhe këtu ke mbledhur që nuk janë Himar jo. Të shkosh në Himar fshat, të Himar fshat. Shivi kush janë. Po i shoh kush janë, nuk i shoh kush asjojnë që është i marjo. Po ti qaj e këtu. Nuk i shoh që, po e erdhëm ne për kastile. Si e dini këta edhe me nuk. Fese hapur për gjithë, dhe unë jam inderuar. Shkone i marë fshatë që i kosh. Shkone Mikail, po tam. Kam postuar në rjetët sociale, kam postuar të Saranda Web, kam postuar në këshu, dhe unë jam inderuar që kam himariotët ju, kam piluriot këtu, kam vunjot këtu. Shpresoj mos fusi gërshore të ajo kamera dhe i boni si të doni, vetëm gërshore mos është live. Se jeni... E ke live. Mund të tuar që duar se është live. E ke tuar që duar se është live. Dhe unë se kam problem të jetë live, se them të vërtetën që... Vetëm të vërtetë, aman, por të vërtetë a le. O unë them të vërtetën, o ti si esh grek. O unë them të vërtetën që ti e grek, o të ti si e grek. Atëhere që ta rifemi. Autokton, para në dhjetës, autokton, para në dhjetës e kemë 99.9% grek. Grek, kjo në të nëndë që është problematik, kjo në të nëndë që është politik. Unë të them që... Po kemi dhe një qidu, që do bëjmë? Me 90% e fiseve që kanë originën nga Himara fshat, janë me vetë identifikim grek, historinë nga 30 e këtej. Êshtë gjithë Himara. Dhe piluri. Himara, fshati, po ju thëmë. Origina është ajo pra, se këtë po thëmë, se Spileja ka që një lajgje vogë. Himara nuk është vetëm i lajgje fshat, Himara fshat. Êshtë Spileja, është Mikail, po tam, i ke gjitha. Dakor, kur themi Himara fshat, të bëjmë marveshje fjallësh. Kur themi Himara fshat, nuk kuptoj Himarën e para bërjes të qytetit. Pra, para 60-tës, jo para 90-tës. Himara qytet, përshidhe Spilen, përshidhe Potami, në? Ka mund si një pjotje. Po ku temi Mara qytet dhe Spileja nuk kuptoj atë që mund të kuptoj dhe në Tiran dhe në Athin, që është qyteti i ri.
Në origjin, po ta them dhe njerë, në origjin, mund t'jenë fise me origjin shqiptare tipike, si që janë Bolano, Belerot, nuk e di ko ka veshët, se s'la s'ko, si janë origjin... Ta që i buri, avashë, avashë. Dalo, s'ka marrë për shërë, s'ka marrë për shërë. S'ta marrë. Da, dë gjodë e në fund se do t'en dhe pjesën tjetër. Gjo, mo, ti je, ti je ajo që do që je. Më ka të të gjishë, ti je si... Në një bashkë me tërnafile, janë një krisi keqë, do të prishë, po nuk prishë, i karejnë të thela, në s'ke, s'ke s'o pati të prishë zërinë. Sa po e the? Te të indëgjishë të mund. Kamë të cimin. Te të indëgjishë të mund. Te egzaktisht të indëgjishë të mund. Tani, tani, po të me dhe njerë, unë ju falenderoj shumë se prandaj erdha në Himar. Një pyetje. Klasë me vunjotët, me himariotët, me piluriotët. Një pyetje, ka mundësi. Me piluriotët që janë shqiptarë, me himariotët. Ka mundësi një minutë. Shumica vetë identifikojnë grek, me vunjotët që vetë identifikojnë shqiptarë, me ata dhërmjotë që vetë identifikojnë grek, dhe me ata dhërmjotë që vetë identifikojnë shqiptarë. Dhe kjo është ajo pikërisht që unë them, dhe kjo është ajo e cila është ky fakt. Kur? Kur? Unë? Ku kam qenë unë grek, ti s'ke ekzistuar fare. Unë s'kam ekzistuar. Ti e pa dëshmi, pa të dëshmi. Tuaj, tuaj. O, zotri, kjo është ka më të një minutë. Sepse kjo është e vendosura. Ama, kush më dëgjon, e kupton se qëfar se. Kirje bido, një pyetje. Ata që më dëgjon, e kupton shumë ishtë se. Si, kjo komësia, si... Si shënojt, thot njëri, si është ligjë, që ka ligjë, ka... Ma spjego pak, më falni minu. Jo, pa gjo, pa gjo. Ma spjego pak të shpjegoj. Do, ama shpjegim shkencorë, shpjegim, zdo më ndërprisë. Po, po. Atëherë, sot, në studime shkencorë, dhe atë që unë shkruajnë këtë liber, s'ka form tjetër të vetë identifik... të deklarimit të komësis me përjashtim të vetë identifikimi, pra të që andihesh. Dhe këtë duhet da kuptojmë gjithë psen. Do t'i bje pak gjatë, do ndalosh. Do ja kuptojmë gjithë psen, sepse identiteti ndryshon. Do marrë një shembu, check-in. Check-up kanë ndarjen gegtosk, si që kemi ne gegtosk, ka këta kanë ndarjen morav bohem. Duke qënë se bohemët kanë dominim në jetë publike, moravët që janë po ashtu check, thonë që ne jemi morav, nuk jemi më check, sepse ndjen të diskriminua. Po. Pra ndaj identiteti ndryshon, kër e ndryshon shumica. Dhe në këtë kuptim s'ka as një formë tjetër se si mblidhen të dhëna mbi jetnin me përjashtim të vetë identifikimit. Unë them në librin tim pikërisht të që në regjistra e gjendjes civile... Paraprake, e thonë që sa jemi. Jo, jo. A u pyetur apo? Ndalon, ndalon, ndalon. Paraprake. Ndalon. Po të ishte paraprake, regjistra e gjendjes civile nxjerrin 2.59% grek. Po cilat regjistra? Ma regjistra të shartuara. Më fal një minutë, unë të marr, më fal një minutë. Jo, jo, unë tash jo, jo, gjys minutë se tha për regjistra. Unë në qoftë se kërkoj një certifikat familjare të trungut familjar të gjyshit tim, thotë komësia nuk ekziston. Se e ka një gjur. Por ty ka marr më vëlla. Unë prandaj të thirra këtu. Unë të ftova këtu. Patjetër. Më dëgjojmë. Mirë, po ke një muaj ke bërë para pregatitje shumë të keqe në të vë. 2.5% do regjistri gjendje civile. Unë jam studiusi vetëm shqiptar, që e them publikisht, që regjistri gjendje civile është i sakt. Dhe them që nuk është 2.59%. Nuk është 2.59%, është shkon në kanë me 5% që është vetë identifikimi, që jeni ju grekët, që ndijeni grek, dhe në qasje moderniste, kush ndijet është. Pra unë jam duke thënë. Cili është problemi? Pse bën gjithë gjithë zallamaj këtu në Imariu? Po jasin zallamaj unë. Po, dalo. Ti e bën. Dalo. Unë pres të dalin, atë pres të bë, ndodhi. Po presioni që është ushtruar, po presioni. Do t'i nxjerrin 9.6%. Presioni që është ushtruar. Më thuaj për presionin. Nëse dikush i nxjerr 9.6%, ju them shkencërisht është e pamundur se dikush shumë veta këtu duan të nxjerrin grekët në Imar 2%, sa thot regjistri. Sinqerisht, sa përqind Himara, fshat, vetëm Himara, konkret. Ta thash, fiset Himariote, jo mëse, si po do t'jo Himariote ati që ka një në Himar. Fiset Himariote, si pas Jani Mingës, si pas Meje, si pas Spiro Jorgo Kolekës, si pas kujdo që ka studuar këtë, janë 80 dhe 90% me vetë identifikim grek. Ka 10 dhe 20% që vetë identifikojnë shqiptarë. Si që unë s'kam të drejt ju them juve se që ndijeni, as ju s'kenë të drejt ju thoni atyre i marjodhe që ndijen shqiptarë, që janë këshu. Nuk duham njeri të e përmu shë ndijen. Pra ndaj të them, shumë falinderi që erdhe, se pra ndaj e bëra këtë takim në i marë, kini kujdes nga qa lexoni nga ata cilët e bëjnë të strukturuar këtë gjë dhe duan të deformojnë. Ne dëgjuam tua, keni një muaj, ju keni dizinformuar ju, personalisht. Në nivel bashkije, them të njëta gjëra unë, prej një muaj,
E kam liber këton, se s'po themi. Po, ne shi thua, nuk ja vend pensioni. Ne bash, do habitesh aq ko ka veshtu dhe deklaroj shqiptar mo. Jo çfarë that pardje erdhe fundit. Po të ishte kryetari bashkisë në punë, do të ishte çfarë? Dalo pa. Ja ta them. Pse po ne? Ja kryetari, ja grek, ja ku e ke. Ja ku e ke ish kryetari. A është grek? Pyetet e lutem. Pyetet e lutem. Nuk e bën ai. Çfarë ndryshim ka ky me atë? Dalo politikën. Bëre pyetje. Ke gabim. Bëre pyetje. Vazhdo, fol. Bëre pyetje. Kemë mikrofon, jemi live. Bë pyetje. I ku dhe kryeministri tha për Marman Vunjoti sa. Tani. Tashi. Ë mo Vunjote ka. Jo, i tha Vunjoti sa. Jo Vunjote. A mos e na nxorët edhe Vunjoti. O, tash i lere, tash i bëj. Ju folni sa po shifolos. Ju bini me këmbë brenda tashi dhe na thoni. Po shifolos vunoj. Ha, thuaj, thuaj. Thuaj. Ja, grek është kryetari i bashkisë. Çfarë ndryshim ka ky kryetari i bashkisë me tjetrin? Po shifolos vunoj. Thuaj. Si? Ore këtu ti do pyesur. Thuaj, këtu mund. Ky nuk mundet të shënoj ti kishit frik belerin. Ja, ja ku e ke. Do marr në telefon atë që ka thonë të vish. Çu tha? Fat, ju tha ti po ti ishte beleri. Do të ishte shënuar 300. Po lere vunoj mos ma kthej tash. Ta them. Ja ku e ke ish kryetari. Do t'i jap përgjigjen. Do t'i jap përgjigjen, do më japësh përgjigjen. Vjen dakord me këtë? Po, patjetër. Përgjigja ime është që individi i cili ti the, Fredi Beleri. Po. Ka qenë kandidat këtu, po. Ka bër, unë i kam thënë këto gjitha, e kanë media. Ka bër një fushat fantastike kam thënë. Po. Ka marr votat. Do më ndal, do më ndërpresë. Jo fare. 35% të popullsisë banuese, sepse ka pasur numrin 3 herë më të lartë emigrantëve që kanë ardhur ndonjëherë që kanë votuar në këto zgjedhje, kjo është statistikore. 2001 meta. Emigranti Mariot, emigranti jo Palestinë. Ndërpres. I Mariot. Ndërpres. I Mariot. Jo poshtë të decizionit. Ashtu. Ndërpres. Ndërpres. Kanë ikur. Do ta mbaroj. Jo. Është tendencioze si e thon. Do më lësh ta them. Po mbaron. Edhe në 13-ën e Diramës si sollën nga Athina 50 autobuza të paguara. Që nuk ishin emigrantë ata. Bashko, bashko, mos thjesht gjë. Të cilët nuk them unë që si janë i Mariot, s'them që s'kan drejt vote, them që shumë mirë. Them që shifra shumë e lartë dhe kjo është shkencore që them. Pra dy fishi 2001 metës, që është hera më e lartë dhe tre fishi mesatares. Tregon që ka një investim për te mundësive të një kandidati. Pra një kandidat s'mund të mbledhi kaq shumë, ta mbarojmë. Pra, e para, e dyta, kandidati Fredi Beleri, me qënë se do të ta trajtojmë të marë. Ju e kini nisur, s'kemi thënë gjëne. Ka deklaruar publikisht në intervist të dhënë në një televizion grek që ne presim censusin që të deklarohen mbi 20% grek. Nëse shifra do më dilte shkencërisht, siç më del 14.5% dhe mua dhe Balciotisit, mbi 20%, unë s'do flisja. Ai ka deklaruar pra një shifër të rreme dhe unë prandaj flas. E treta, ka deklaruar vetë, dhe është video. Jan video këto, ha? Ka deklaruar, po ta mbarojmë. Po jo mos e greqishtën e di shumë më mirë se sa. Po na bëhet kefi ti e greqisht folës, shumë na bëhet kefi. Me respekt për neve. Televizion e kam mësuar shumë mirë dhe dua greqisht. Respekt për neve, bravo. Tani ka deklaruar që në një fshat këtu poshtë, fshat shqiptar ortodoks, në Shëvasil konkretisht. Ka deklaruar që unë do të ndërhy në shtetin grek që të japi të njëjtat benefite për gjithë ata të cilët janë të kësaj zone me në krah priftin. Ndalo pak. Ka thënë, pra, dhënje benefitesh të një shteti tjetër, përfshi pasaporta, përfshi, e ka pasur në program elektoral bursa në universitetet greke, që universitetet greke janë shtetërore. Jo, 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 ne. Ta mbaroj. Si minoritet gregan të njëshin tani. Jo, nuk është vetë shumë. Po mirë, shumë asim ti e ke shumë larg, unë kam. Vasili që në të njëshin. Sa shëvasion jo unë si gjeti, se shëvasion, Vasili është 3 minuta nga Sarandë. Po mirë, unë rezo 3, pjetë ku mirë. Ndër, mos bëhë kota. Dhe po të them, dalon, me radhë. E dashur me radhë. Pra, ajo që unë thamë, është që në këtu studim shkencor, dalin shifrat dhe të Cicelicisi dhe të Balciotisi dhe të Ardit Bidos janë të njëjtat. Kush do që t'i qojnë grekën në imar 11.6%, unë do dalë nga ana juaj, me qënë se keni ndarë ju me anë, se unë se ndaj. Dhe do them, ja fusin kotë, nëse e qojnë si që ka thënë Zodi Beleri, mbi 20%, ndërkohë që shifra maksimale si pas Balciotisi, meje dhe gjithë tjerëve. Grekia i ka të numëruar ama.
kanë 9.5%. I ka të numëruar Greqia sa janë. Do i dal kundër atij. Unë i dal kundër nacionalizmit politik. Po cili është më nacionalizmi këtu? Për shkakun çati bëjnë ne britanit që vajtin në Athinë dhe nuk mbaroi detyrën e shefit që i dha këtu ti sa bëj punën. Edhe e bëri belerin çati bëjnë. Dhe s'të pranon se të njëjtën gjë mund të them unë për ty. Unë të them dhe kush flas me emra dhe ja ku është. Kam telefonin Tamara atë që ka sjellur, s'të pranoj për asnjë gjë të flasësh se ti këtu. Unë them mapu. Në çastin që e bën këtë gjë, ti ka politikisht. Mori më shumë. Pres zotrin në krah që foli tamam, që pres të dëgjoj dhe të flasim, të flasim tamam. Ti po cënon njerëz që janë këtu dhe këtë unë s'ta pranoj se përndryshe do them kush t'ka sjell ty këtu. Mua ka mua të më sjellin. Po s'do shoku. 52 vjeç do më sjellin mua nga dora. Bo ke shumë gabim. Unë do them fakte. Unë do them fakte. Vajti në Athinë për të mbledh vota, nuk mblodhi se si avarën. Këtri mblodhi, ta shi qatë i bëjnë. Ajde, tani, ajde. Kjo, këtë ka demokracia, unë nuk them... Ta shpjegova nga pipamja shkencore. Ta shpjegova nga pipamja shkencore. Emigrant që vinë nga Greqia. Emigrant që vinë nga Greqia për të votuar, ka për çdo kandidat në çdo pasgjedhje. Dhe unë s'futem fare në pjesën politike. Çështja është dyfishi i herës më të madhe. Kjo tregon pra atë marxhin, shkencërisht marxhin e tij. Thonë që edhe nga Greqia do të si ti qikë të deciozit, do më në sigurinë në Kastile. Kanë interes direkt, më falë, falë, se këshu duke, kanë interes direkt se gjithë kanë toka në Imar. Edhe prekën direkt, në vajciot, ajo që ka ndodhur në Imar, të ambaroj të bjetë... Ajo që është më keqë për Imar... Do bjem bashkë në fakt. Ma të gjopak. Në Imar, ju i dini rezultat, nuk e dini nëse i dini në mikro. Unë i analizoj dhe në mikro. Në Imar fshat dhe në Dhërmi ka fituar kandidati Fredi Beleri, 70%, që është shifra normale nëse flasim për përbërjet, pra, sepse këtu ka qenë më shumë emigrant. Pra, 70% që i spi lesë është anormal. 70% që i marës shakë. Janë të hunë që kanë qua të votojnë. A, bravo. Dalopaj, dalopaj, dalopaj. A, bravo. Pra, a e, pra, këtu po qëndrojmë, pra, që është anormal si shifër kur vjen fjalla të spi lesë 70% që të regonë atë masivitetin e migrantet të përqëndruar. Ka fituar dhe vetëm në tre fshatra të tjera, që është Nivica, është Vasili Lukova, në të cilat ka fituar për shkak të problemeve pronësore që ekzistojnë me Krorzën dhe Kakomen, po a themi të njëta gjëra, a bje dakor me mua atër, me që ka me Krorzën dhe Kakomen, që s'është i njëti fenomen pronash me fenomenin tjetër pronave, cilën do a diskutojnë pas të takimi se do a pim në kafe. Ok? Sepse Nivica, Krorza dhe Kakomeja janë problemi për qëndruar pronash. Pra është një pron që e pretendon gjithë fshati dhe e kundështon e kundështon shteti që thos ka dokumente. Prandaj është e përqendruar atje. Ktu ndryshon, sepse këtu është për parcela pronash, pronarësh të veçantë që ai ta diskutojmë është tjetër gjë ajo. Dhe këtë kjo rrëfen edhe nga pikpamja statistikore, këtë që unë them, që ti ke pasur një përqendrim shumë herë më të lartë të emigrantëve, që s'është votë etnike. Unë s'kam thënë, unë kam thënë që është 35% popullsi banuese, prej cilave është një vot revolte e tre fshatrave për efekt pronësor në Nivicën Vasil Lukov, që i njoh më mirë se sa ju, dhe ma lejo këtu se jam sarandit, do më thënë, Nivicëtot, unë i kam një me këmbë largë, dhe ka votën e opozitës, dhe ka të votën e përhershme të atyre që vetë identifikojnë grek që janë kjo shifër. A ka pyetje të tjera, sepse... Paka shumë ato që thatë, se thatë paka shumë është ajo çështje e votimit, që herë do të organizojnë. Ju thëmë dhe diqka, po mos ishte arrestu Bileri, po mos ishte arrestu Bileri, po ta japë me për shumë, për libe, dhe, ishim shumë më përpara. Nuk e trajtoj pjesën politikë. Ishim shumë më përpara, se është diskutu shumë ajo që është. I bje që ka të politikë. Sa për, po. Ne po vim analizën, tu, po, janë bashku, jo, jo, me tendenca e bashkoni diku, e hidhë shumë nga i... Me nga i gullë, kështu edhe bashkoni. E bashkoni. Me identitetin dhe me implikimin politik për censusin. Por, nuk i futen fare por qështja, kur bëni një libër të tillë, ta kapi nga fillimi, do të flisni me himariotët. Me himariotët himariot. Me fshatarët himariot. Okay. Jo fshatët e tjerë. Ose kur flisni për grek folësit, të shkoni në Dhërmi, që janë grek folësit. Ose në palas. Ndalo. Okay. Edhe mos më nxjini përqindje nga lart. Edhe ato pensione, asnjëri s'per pension. Ndalo pak. Asnjë spaguhe. Ato janë prralla që shitsni. Dalo, po unë ta përkushtoj. Rezisti vetëm urrejtje. As i gjë s'kemë më dalë. Dalo. Në Imar un ka pas Pascal Milo, nga vjen Fisi Milo. Edhe në Kosovë nga vjen që bashkëpunoni me serbin. Stop, stop. Në Vlor jam nga këtu tani dhe do kem Odiste Çaçi, nga vjen Fisi Çaçi. Kemi kam, do vinte sot dhe një miku im nga Dhërmiu që kishte një problem shëndetësor.
Unë shkenca bëhen me studim empirik. Unë s'kisha pse të vija të bëja studimin empirik, kur e ka bërë Balciotis, si Kalivretaqis, si Cicelicis, si Winfried, që kanë ardhë këtu. Pra, unë nuk është se kam pyetur askën nga kjo zonë për studimin tim, sepse do të ta them për kafe, sepse nuk ka pse. Tu jemi. Pra, të gjithë nxarin këto shifra dhe mua vjen shumë mirë që ram dakord, sepse e kuptoj që ata të cilët shesin nacionalizmi folklorik përmes deformimit rrjetet sociale ju bën të vinin me mendje tjetër dhe më vjen mirë që po mbyllim me krej mendje tjetër. Termi komësi është çik problematik. I kanë bërë ndonjëherë një problem shtetit shqiptar. Aspak. Unë them tjetrën. Atëre, cila është gjithë kjo ma dëgjo, tremula që kanë, ma dëgjo, se sa do dalë. Qa them unë në këtë liber? Ma dëgjo këtë dhe do bje shumë dhe akonët me mua. Jo, e mo ti ke bërë ja e tregon fatet. Dalo, mor, ti nxjerr një të kutje me pën dhe ke bërë dit, ama? Dalo, se kjo është 20%. Pa, dalo. Pa. Unë them, tjetër gjë, unë them që... Po ndalo, mërë, po ndalo. Ndalo, ndalo. Ndalo. I ven mi moment. Jam shumë dakord edhe unë që s'duhet të... Jam me ty që s'duhet të ishte pyetje në census. Pyetje në census duhet të ishte, jam shumë dakord me ty. Pyetje në census jam shumë dakord me ty. Tani, shko thuaj Marinit që e bërë rolin tënd, po flas me zotrin që jam duke folur çka konkret. Unë them që nacionalizm e vetmja pikë që ka prodhuar nacionalist grek në Shqipëri. Po them që Imara Fshat është grek nacionalist, më gjom mirë. E vetmja pikë që ka prodhuar nacionalist grek në Shqipëri është Imara Fshat. Dhe ky është faji shqiptarëve. Pse? Sepse duke i mohuar veçantinë që kanë shumica e fisëve në Imar, kanë krijuar polarizim. Kjo është ajo që unë them. Që se ken askund tjetër ti të prodhuar individë nacionalist grek, si ken individ nacionalist grek në zona tjera. Me përjashtim të atyre që janë rritur në Greqi. Më falë të mbaroj. Ajo që them po ashtu, është që kjo shifër shkon 14.5% se këshu del shkencërisht dhe s'kemi si t'ja bëjmë dhe jam e ty. Jam e ty. Të presin cenzusin, të mbaroj, po, të shikoj. Po, po. Jo të ishtë... Për gjithë gjithë analiza që ke bërë ti para cenzusit, ti kështë bërë pas cenzusit. Po pse Balciotis si që ka bërë para cenzusit, qa fajka? Të kishe ato... Kalivretaqi si që ka bërë para cenzusit, qa problemi ka? Unë asë e një fare, ty janë të shikojmë zotit televizor, më fatë. Ani ti e di Universitetin e Pandës, është më i mirë i Greqi. Dë gjo, ne ty janë shikojmë në televizor. I Macedoni Selaninga, është ti del në televizor. Janë kolekte mi ata. Ty ja ka dërguar e dirama të klani për dit. Nacionalist shqiptar, anti-grek dhe jam dhe unë. O janë ata studius objektiv dhe janë me unë. Ti kam numëruar 5 herë këtë në televizion. Jo, janë duke për tjetër gjithë. Ti do mbësh deputet i ardhshëm. Ti do vota të ashtë se do jesh deputet i ardhshëm. Nesë. Polarizimin, jo shqiptarët, nuk, tani se unë nuk... Pra që është kryuar një polarizim. Pra, i pa djesë. Asgjë, thjesht ka polarizim, krijon polarizim thash. Kur them faji shqiptarëve është shumë thonjza kjo, se nuk është faji kombit shqiptar, as individëve shqiptar, është faji asaj që skuptohen në Tiranë dhe në Athinë, që ju e kuptoni shumë mirë dhe tani më vjen shumë mirë që erdhët sot, ftesën që unë e bëra të hapur. Po të doja unë të mlidhja në Imar. Më fal. Më lejoni që ta mbyll me diçka, Kristo. Më lejo që ta mbyll me diçka, më jo tani do të më thuaj. Çfarë do të bëni për këtë mua? Ti se ke belera, edhe bollare, janë grek. Ja me origjinë kula, jo janë grek thash. Kishim kalim 1904. Dhe më thoshte para se të vdes që do të gjosh kishim. Do pasu të marrë kishim. S'më kuptove çfarë thash. Do të gjosh kishim, më tha. Së më kuptove që atë thash. Së më kuptove që atë thash. Andrea Bërmonë, këtë dove kishtë atë. Jo këtu. Këtë dhe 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 Bravo. Nuk më dëgjove çfar thash dhe do ta mbyll dhe do ta mbyll dhe pim kafen. Nuk dëgjove çfar thash. Un thash që Belero dhe Bollanot, ata Beler që identifikohen si grek ndër Beler, se është dhe Katina e shkret. Mos na i nxirni aut.
Ata Bolano që vetë dedikoj grek që janë shumica dërmuese, ta mbaroj, të lutem tani. Ne ka kuptim. Ata janë grek se ndihen grek. Ata janë grek se ndihen grek. Origjina është nga Kurveleshi. Se origjina e palasiotëve është nga Sardenja. Nuk janë sard, jo ti s'ke asnjë të drejtë, kjo është fjalë se ti je dërguar. Tani unë do ta përfundoj këtë takim. Unë ti nuk ke asgjë për të folur sepse ti je i dërguar. Ti personalisht, fola me të tjerë, me ty nuk fola që në fillim unë ty. Mua më vjen shumë mirë, unë po të doja të mblidhja njerëz në këtë vend, bjem të akoj që mund të mblidhja, do më thënë do mblidhja gjithë miqtë e mi, do mblidhja gjithë miqtë e mi, do mblidhja gjithë miqtë e mi, po si kur ti ishte administrasë, si qëtë ti do ishte plot. Do mblidhja gjithë miqtë e mi nga piluri, gjithë miqtë e mi, krushit e mi nga piluri, mi aftojnë që ta mbushja këtë, krushit e mi nga piluri. Unë do ta mbushja këtë plot. Unë bëra një ftesë të hapur, pikërisht për këtë debat, dhe më vjen mirë që më kanë ardhur Himariot, më vjen mirë që më kanë ardhur Piluriot, Vunjot, nga Borshi, nga Ftera, nga Çoraj, sepse këtu s'kemi çfarë për të ndarë. Ky është takimi i bisedë. Ti foli Marinit ti, ecsi, jo ti, ti, jo, flas me atë pjesën tjetër. Erdha këtu pikërisht për të bërë këtë debat. Nuk flas me ty. Jo me ty, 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 se ti je ti i Marinit, flas me Marinin, mos flas me ty. Më vjen mirë që erdhët dhe që erdhët me tjetër mendime, erdhët me mendimet pikërisht të kësaj gjëje, të atyre që tentuan nacionalistë politik të përçanin me duke deformuar deklaratat e mia në mënyrë të strukturuar në rrjetet sociale dhe po e mbyllim duke rënë dakord në shifrat, në të dhënat, nuk bjem dakord në implikimin politik. Le të mos bjem, bjem dakord aman gjithë pjesën tjetër që është pjesë shkencore me përjashtim të Marinit që thotë që janë mbi 50%. Që dhe ju e dini që është qesharake, se s'mund të nxirrni gjithë ata të cilët janë në këtë zonë që vetë identifikohen shqiptar, s'mund t'ju thoni ju që janë shqiptar, sikur se s'mund t'ju thot askush juve pse ndiheni grek. Dhe kjo është gjithë çështja. Çdo kush të deklarohet çfarë ndihet, kjo është shkencorja. Çdo kush i cili futet në implikime politike, i bie që është duke bërë një ndërhyrje e cila është e papranueshme. Ndërhyrje papranueshme i bie shkencërisht, sipas meje Balciotis Kalivetaqisit, 19.6% është ndërhyrje papranueshme, mbi 14.5% është ndërhyrje e papranueshme. Faleminderit shumë, tani vazhdojmë në kafe. Faleminderit shumë gjithëve.